Ky është projekti për këndin e 11 të lodrave të qytetit. Ai po ndërtohet nga Bashkia e Tiranës në lagjen Alidemi. Kryebashkiaku Velia inspektoi nisjen e punimeve dhe tha se ky është një tjetër premtim i mbajtur në dobi të argëtimit të fëmijëve dhe në shtimin e sa më shumë hapësirave shlotse për qytetarët. Duhet garantoj gjithë qytetarët që në Bashkinë e Tiranës ka vetëm një stin, që është stina e punës. Edhe pavarësisht nëse ka festa apo nëse është fundi i vitit, për ne është gjithmonë një fillim i ri dhe një mundësi e re për të bërë gjërat për sëmbari. Ajo që duam bëjmë për sëmbari edhe në njësi numër 1, siç kemi bërë në 11 njësi të tjera, është që të fillojmë këndin e lodrave, ky është këndi i lodrave i 11. Gjithashtu Velia ka një përgjigje për kundërshtarët e projektit të këndit të lojrave në zonën e liçenit. Besoj që ardhmja e këtij qyteti është tek fëmijët. Fëmijët kanë qenë të parët që kanë mbështetur nismat tona nga ditët pa makina. Sot fëmijët janë model për riciklimin e mbetjeve dhe për ndarjen e tyre në burim. Bashkia e Tiranës ka ambicien e ndërtimit të 20 shkollave të reja që pritet të financohen me ndihmën e biznesit vitin e ardhshëm. Njësia një do të preket nga projekti 20 shkollave të reja që ne do të financojmë vitin tjetër. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Për këto investime dhe finalizim të disa projekteve, Bashkia e Tiranës ka parashikuar një buxhet 10% më të lartë se viti 2016, pra rreth $110 milion.